ka rënë sërish në prangat e policisë greke Dimitri Çiço, një 28 vjeçar nga Fieri. Në Greqi ai njihet edhe me emrin Nektarios Karakalios dhe është një person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, pjesë e grupit kriminal shqiptar Lions me bazë në Athinë dhe i dyshuar për 10 krime, përfshir edhe vrasje. Kësaj herë policia greke e ka arrestuar si autor të dyshuar për vrasjen e shtetasit afgan Bahram Resuli, 35 vjeç. Ngjarja ndodhur më 8 mars të këtij viti në Athinë. Kujtojmë që në harkun kohor të 13 muajve të fundit, Karakalios është arrestuar disa herë për vrasje, tentativa vrasje, por është liruar në mungesë të provave. Sipas policisë greke, ngjarja për të cilën akuzohet kësaj herë Çiço ka ndodhur pas një përplasjeje mes një grupi prej 7 shqiptarësh me 6 afgan. Çiço ka hapur zjarr ndaj afganëve fillimisht duke mos lënduar askënd. Dhe sa po këta të fundit janë sulur grupit të shqiptarve, 28 vjeçari shqiptar ka shtënë sërish duke vrarë shtetasin afgan. Pas hetimit rreth një mujor të ngjarjes, policia greke ka arritur të identifikoj të 7 shqiptarët e përfshirë në krim dhe rolet e tyre. 6 për tyre janë arrestuar, ndërsa njëri mbetet ende në kërkim.